Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Shërupi Rozmarinës, kura që përmirëson shëndetin e zemrës dhe tensionin. Rozmarinë është një bimë shumë e përhapër në rajonin e mezdeut. Ajo vlerësohet jash zakonisht shumë për aftësin që ka në përmirësimin e shëndetit me ndorë. Në mjekësin tradicionale azjatike, rozmarina është përdoru prej shekuish, si tonik për trurin, shëndetin e veshkave, heqen e toksinave, stabilizimin e tensionit të gjakut dhe shëndetin e zemrës. Këtu të të mësoni më shumë se si të përgatisni në shtëpi një shurup ideal me rozmarin për të forcuar zemrën dhe normalizuar tensionin e gjakut. Për bërësit janë 5 degë rozmarin, 3 limon të ndarë në feta, 1 litur ujtë tëftot, 250 gr. sheqer. Për gatitja, ngrohen një ujnë një sheqerin, të ngjere dhe shtoni sheqerin, fetat e limonit dhe në fund 5 degët e rozmarinës të freskët. Në pa mundësit mund të përdojnje dhe të thatë, zdeni dhe e sa lëngu të shterohet në gjusë më litri, dhe më pas lërni të ftohet me një anë, pas i të jetë ftohur. Kulloni lëngun dhe futeni në një në që të puthitur me kapak. Sa e nevojsh me shërupi të rozmarinës, gjdo mëngjes duhet të konsumoni 20 litra, ose një lugë e gjusë më gjele me shërupi e rozmarinës. Shërupin duhet të konsumoni me stomak bosh. Vlerat e rozmarinës, Rozmarina përmban disa substansa të mira për stimulimin e sistemit imunitar. Ajo përmirëson qarkullimin e gjaku dhe ndimon me tretjen. Rozmarina ka përbër anti-inflamator të nevojshëm për të luftuar azmen. Për më te për rozmarina, shton furnizimin me gjak të truri dhe kokës dhe si rjedoj, ndimon me përqëndrimin. Rozmarina është një burim i mirë i vitaminës A, nuk duhet të habitën i nësa aroma dhe shia e kësaj bime, që rrisën kujtesën është të vërshtirë të të hiqet nga mëndja. Ajo të si ndërmënd detin dhe pëllin, por edhe një pjatë të mirë dhe të shishme. Kur do që të jetë mundër, zhjit një rozmarin të freskët, sepse ajo është më superiore se rozmarina e thatë, Rozmarina e freskë duhet të jetë në ngjyrë të gjelbër të ndezur dhe të mos ketë pika të verdha ose të errta. Rozmarin dhe arra për kujtesë të fortë. Të dy këto përbërës natyral janë fantastik për shëndetin e trurit, zemrën, por edhe problemet të tjera shëndetësore. Arra dhe rozmarina përbëjnë recetën ideale të vlerave për një zemrë të shëndetshme kocka të forta, shëndet për shkencëtari për mbi të gjitha kujtes të fort, arra dhe rozmarina janë të pastura me ushqyës. Ato janë një burimi jarë sa konë shëmë antioksidantësh, vitamine E dhe mineralesh. Këto dy përbërës natural janë fantastik për shëndetin e trurit. Arrat përbër një zidit të mënqër ushqimore, sepse ka një përqëndrim të lartë Acidi indyrore omega 3 që parandalojnë së mundit degeneruese të trurit, si që janë së mundja e Alzheimer, Skleroza dhe së mundja e Parkinsonit. Ara dhe Rosmarina parandalojnë së mundit koronare dhe janë një burim i shkëlqyr i acidive indyrore mono të pangopura, si që është acidi oleik. Lirat kurative për shëndetin Shumë studime kanë të reguar se këta kurues janë të dobishëm për para ndalimin e së mundjeve të zemrës. Gama e ushqyësve të rëndësti shumë të arave, shtrijet edhe të kockat. Acidet i bëjnë arra të jarë në rritin e nivellit të përthitje së kalciumit nga kockat. Rozmarina ofron një spektër shumë të gjërë përfitimesh. Kjo barishtë është e pasur me hekur, kalcium dhe fiber dietike. Ajo përmban gjithashtu shumë antioksidant. Disa prej përfitimeve shëndetsore të rozmarinës, përfshin aftësin saj për të forcuar kujtesën, për humorin, paksuar inflamacionin. Zbutur dhimbjen, mbrojtur sistemin imunitar, stimuluar qarkullimin e gjakut, pastruar organizmin, luftuar bakterit dhe infekcionet, parandaluar plakin e parakoshme dhe shëruar lëkurën. Receta që ekspertët rekomandojnë për mba nara, rozmarin dhe vaju liri, tre super fuqit e shëndetit të mirë. Për bërësit janë, dy fil gjan me ara të grira trash, dy luk gjele me vaju liri, një luk gjele me rozmarin, qërek luge qaj me krip, përgatitja, Grohe një furën para prakisht në 180 gradë celsius. Hidhe një arrat në një tepsim bitë të cilën, ke një shtruar një letër pjekjeje, spërkatë një meros marin, krip dhe vaj u liri. Pishë një arrat sa të marin gjur kafe të erët për e thë djetë dhe në 5-10 minuta. Më pas mund të ruani në një endë të mbyllur hermetikisht dhe të ruajtur në temperaturë ambienti kura me rozmarin dhe uthull që nuk ka ngell njëri pa e provuar. Qytetërimet e lashta të Egjiptit, Romës dhe Greqis e konsideronin rozmarinën një barishtet të shendë. Në mesjetë rozmarina besohëj se kishtë aftësi të më dha në forcimin e dashurisë mes një mashkulli dhe femre. Daja jo përdore gjërstisht në përdasma dhe ceremoni Ajo përdoret për të përmirësuar kujtesën dhe është e pasur me ushqyës të dobishëm për organizmin. Përdorimet të rozmarinës për shëndetin janë të panumërta. Një prej tyre është për përmirësimin e shëndetit të flokut. Këtu të të mësoni se si të kombinoni rozmarinën me uthullën e molës për të dhënë flokëve shëndet, dendësi dhe, dhe shkëllqimë kura me rozmarin dhe uthull për shëndetin e flokut. Rozmarina përmban shumë vajra esencial të cilët e ushen flokun nga rënja dhe e tek majat. Këto vajra esencial ndimoj në rritin e flokut, rrisin qarkullimin e gjakut në rënj dhe eliminojnë zbokthin. Uthua e mollës nga nga tjetër është një produkt natural i shkëllqyër për shëndetin e flokut ajo përmirëson shkëllqimi natural dhe u jep flokove një paracitje të shëndechme, sepse ka efekt pastrues nga mbetit e ndryshme që akumulojnë në rënjë. Kura në fjalë është e thjeshtë, ajo që ju duhet të bëni, është që mjafton të vendosni disa degë rozmarin në një kavanoz qelqi dhe më pas të ambush atë kavanos edhe me u molle lërëni këtë përzirje të qëndrojnë së bashku për rrethë dy javë dhe të ndë një kavanoz një gjdo dit për të mundësuar përzirjen më të mirë të përbërzve që ju keni vendosur në kavanoz. Në fund të periudhës të lartë për dy javore, kulojni këtë lëngë dhe uthullën e aromatizuar përdojni për shpëllarin e flokut. Për shpëllarin e flokut, uthulla me rozmarin duhet tretur në uj. Në një gotë uj duhet të hidhni 4 lukë gjelle nga uthulla me rozmarin dhe pjesën tjetër të gotës të ambushni me uj. Këtës ju mund të hidhni edhe në shishe së përkatëse ose të hidhni direkt në flok, pasi i keni lara ato. Nëse keni flok të indyrshëm, duhet të përdorni më shumë uthullë dhe nëse keni flok të thatë më pak. Pas ta keni hedhura të mbi flok, masajoni skalpi dhe mbajni tre të për disa minuta. Ekspertë të thonë që nuk duhet të shqetësoni për aromën, sepsa jo do të largohet sa për flokët tuaj të thahen. Këtë trajti mund të apërdor një njërë në javë. Mi po parës të të provoni këtë recetat të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë të këshiloni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemi nderi që e pat video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!